Fëmia i ketë prindrit pranë vetes në çdo hap, për çdo dëshirë, për gjithçka që kërkon. Dhe të siguroj ty dhe të gjithë, edhe Megan dhe të gjithë që na ndjekin, që nuk ka prind që do të sakrifikonte gjithçka për fëmijët e tij. Por ata tuajt në fakt janë më të fortë nga të gjithë ne të tjerët, sepse ju kanë suportuar realisht në një gjë të vështirë, qoftë për mentalitetin, qoftë për paragjykimet, edhe qoftë edhe për këtë inekzistencën që unë e thash në fillim. Mirë, vijojmë me Megan, tregojmë disa momente suksesi. U përpritë se nuk pyeta unë sa gola ke bërti. On sigurisht më pak si Megi, por jam kak të moshës pati. Jam në hapat e dur, besoj, edhe duhet t'i kem diku te besoj 200-300 gola, diçka kështu. Vërtet? 200 po, besoj, po më shumë se di, se nuk është që jam marrë me statistika shumë. Që kur ke filluar? Po, se unë kam filluar që e vogël, kështu që besoj që diku te aty afër ai është shifër. Wow.